Incidentet e shumta me bombolat e gazit janë bërë shkak që Kryeinspektori i Inspektoratit Shëndetësor të Sigurimit Teknik Gazmend Osmani të drejtohet me një shkresë 61 kryetarëve të bashkive në vend duke kërkuar bashkëpunimin për parandalimin e situatave të tilla. Duke marrë në konsideratë rrezikshmërinë që paraqet një situatë e tillë, Kryeinspektori Gazmend Osmani kërkon ngritjen e grupeve të përbashkëta me Policinë Bashkiake dhe Sektorin Zjarrfikës në nënvarësinë e pushtetit lokal për kontrollin dhe monitorimin e vazhdueshëm të këtij tregu, për parandalimin dhe sankcionimin e kësaj veprimtarie në dyqane. Shkresa është bërë pas evidentimit nga inspektor të Inspektoratit Shtetëror Teknik, ku po thuaj në çdo lagje ka dyqane që tregtojnë bombula GLN pa kushtet e duhura teknike apo edhe pa dokumentacionin përkatës për këtë aktivitet.